Malin, të volëm unë të rësëm djelëzës. Kua djelëza? Në kam jetë. Ja, që tu? Kua djelëza? Në kam e të në pa. Qao, djelëza. Qa është? Shaj ki... Motërën e burë të ne? Motërën e burë? Që që thuhet? Qka? Motërën e burë të. Shaj ki kunat? Kunat, kunat. Po, dhe. Që është të thuj, kunat ku të kam? E kapa, me të mërë me vënë e hisë, për... E kape. E kape.